Lideri i opozitës Sali Berisha shfrytëzoi arrestimin e kryetarit në detyrë të bashkisë së Himarës Jorgo Goro për të akuzuar ish-ministren e jashtme Olta Gjaçka për korrupsion. Gjatë fjalimit para demokratëve, Berisha deklaroi se rasti Jorgo Goros tregon dy standardet e sistemit të drejtësisë. Kryetari i bashkisë që firmosi mbi dokumentat e falsifikuara të sjella nga Gjaçka burgoset, kurse Gjaçka qëndron monument korrupsioni në parlament, vetëm e vetëm se drejtësia përbëhet nga laro, nga njerëz pa moral dhe ligjë, të cilë zbatojnë vetëm urdhra partije dhe mashtrojnë shqiptarë. Si pas ish kryeministrit Berisha, në situatën ku drejtësi nuk ka dhe zgjedhjet nuk janë të lira, rruga e vetme mbetet mos bindja civile. Në qovë se shkelmohen interesat tua në mënyrën më të paligjshme, mbetet vetëm një rrugë, ti dalësh zot vetes, ti dalësh zot interesave tua, të ngrihesh mos bindje civile, të përzëm të regjim. Si pas liderit të opozitës, kryeministri Edi Rama përgjatë 25 viteve që ka mbajtur postet të larta shtetërore, nuk ka mbrojtur interesin e shqiptarve, dhe vendi ka nevojë për një qeveri teknike që të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme.